Pavarësisht se Arturo Rokaj është larguar nga posti që mbante në kapitenerinë e portit të Durrësit, në momentin që i është dashur të plotësojë formularin e vetë deklarimit në kuadër të dekriminalizimit, Partia Demokratike e ka renditur këtë person në listën e personave të inkriminuar të emëruar në poste publike. Greta Duma tha nga Selia Blu se Rokaj është njëri nga skafistët e 9 janarit 2004, përgjegjës për humbjen e 28 jetëve i dënuar nga drejtësia për këtë krim. Bëhet fjalë për Artur Rokaj, njëri nga skafistët e 9 janarit të vitit 2004, përgjegjës për humbjen e 28 jetëve i dënuar nga drejtësia për këtë krim, por që në rilindjen bëhet shef në kapitenerin e portit të Durrësit. A mund të besohet që skafisti 9 janarit, e një prej dramave më të mëdha humane të shqiptarëve, në përpjekjen e tyre për gjetur Europën, me Edi Rama sot ruan portin e Durrësit. Mund ta gjeni gjithashtu dhe me emrin Arten, e ka të ndruar dhe ai, por është i njëjti. Report TV ka mësuar se ky person i denoncuar nga Partia Demokratike rezulton i dënuar me 7 vite burg për tragjedinë e 9 janarit 2004. Për veprën penale, kalim të paligjshëm të kufirit dhe trafikun e qenieve njerëzore me gomone, ndërsa u prangosën 10 persona, në mes tyre edhe Rokaj, i cili rezultonte të kishte rolin e komandantit në gomonen e tragjedisë. Po ashtu bëhet e ditur se Artur Rokaj, i cili më herët kishte emrin Arten Rokaj, ka mbajtur postin e inspektorit të cilësisë për anijet e peshkimit, detyrë të cilën e ka kryer për disa muaj në portin e Durrësit, duke e lënë atë në momentin që i është dashur të plotësojë formularin e vetë deklarimit.